Përshëndetje miq të nderuar të emisionit Provita. Duke marrë parasysh faktin se tani jemi në një sezon të vitit kur para se gjithash alergjitë aktivizohen, por edhe smundjet e ndryshme, sidomos të traktit të sipërm respirator ose thënë më saktë, aktivizojnë sinuzitet, problemet me kokdhimbje, shpeshherë jemi ftohur apo ndoshta edhe jemi me ndonjë virus, e të gjitha këto janë telashe për cilat ne shpeshherë ju përkujtojmë ose marrim mendim nga mjek të ndryshëm, sigurisht specialist të fushës orelër, se si t'i dallojmë këto simptome. Kemi të bëjmë me alergji, kemi të bëjmë me ftohje, me virus, me grip, me COVID-19, edhe pse gjendja është stabilizuar deri diku. Pra, këto e shumë çka tjetër do mund t'i ndiqni në emisionin e sotëm, të cilin e realizuam në Dibër bashkë me doktor Baki Alilin, specialist i fushës orelës, pra për të mësuar dhe për të dëgjuar se si qëndron puna me këto smundje më të shpeshta sezonale, duke dhe fën theks të veçantë alergjive, do duhet të qëndroni dhe të na ndiqni. Pra, shkojmë me bisedën me doktor Alin. Doktor, jeni specialist i orelës. Më duket se nuk ka person i cili nuk ka ndonjë problem me rrjedhje të hundës, sjegje të syve, kokdhimbjeve dhe kështu me radhë. Gjitha këto simptome disi na bëjnë që ndoshta edhe të vizitojmë mjekun. Fillimisht, kemi apo jo probleme sezonale si që janë alergjit dhe është koha apo jo për këto gjëra? Një së pari ju uroj një misjardin e qytetin e Dibërës, mbi të gjitha në shërbimin e otorinolaringologjisë. Sa i takon për pacientin që pata vizitu, bosht e fjale për një pacient i vjen një ankesë, një kokë dhimbje, një frimarje të vështërsuar në përmjet hundës dhe një rjedhje të hundës. Mbi të gjitha, gjatë rinoskopisë, shifet një mukozë brenda në hundë e skuqme e anjme, edhe faktikisht ka edhe prezencën e qelbit. Dhe me thamë, këtu pari mund të definojmë si një qështje e një sinusit i akut. Kër flasim për sinuset, sinuset jenë hapsira të mbushura me ajo, mi përse cilë hapsire sinuseve ka edhe shprastire në vetë. Ajo shprastire e cila duhet të drenohet apo të pastrohet dhe këto na mbushen me një eksudat me lëngë, të cilë eksudat na bën presion në baresa nervore dhe karakteristika ose pastilla klinike të e pacient e kemi kokdhimbja. Në thanë, një pastillë klinike, si që është kokdhimbja, marje menqë, mande gjatë daljes në dio, zakonisht pacienti nuk dihet mirë, një plokështi, të gjitha këto në flasin një sinusit mirë po, për ta diferencu diagnozën, është e nevojshme edhe një radiografi të sinusëve panazal si pas hirësit. Me bo edhe ma tutje edhe një skaner të kokës, ajo do tjetë edhe ma e kompletume diagnoza. Kur flasim për qështën e kokë dhimbjeve, është mirë që faktikisht mjekët ose të paktën pacientët të dinë se kemi disa loj kokë dhimbjesh. Kokë dhimbje për të dalu kokë dhimbjet nga sinuzitet, jenë ne mjekët zakonisht papojme disa pika që jenë, që papojme i kemi edhe këtu pari të ngjitura, atë i shëmë që një kokë dhimbje e cila e haset ma shumëti në pjesën sipërme të kokës dhe në pjesën cervikale, duhet të mendojmë se e kokë dhimbje na vjen rezultati i një shtipje së lartë të tensionit. Për ta diferencuar atë, kemi kokë dhimbjet e formës së migrenës. Të shumëtën e rasteve, këto pacient ka një dhimbje gjysma e kokës ose gjysma e ftyrës, faktikisht, dhimbje të cilat zgjasin disa ora. Me këte kuptojmë dhe diferencojmë që bëhet fjallë për një dhimbje të migrenës. Mandej duhet të diferencojmë edhe dhimbje psikogjene të cilat nuk janë të definume, ato janë dhimbje në sicilin pjesë të kokës. Dhe e kemi dhimbje që na vjen nga një noragji e nervi trigemin, është karakteristika se fillon nga pjesa e sirit, të majtë apo të gjathë. Përfundimisht, tash ne do ndalim e këtë çështja e pasjes klinike të sinuzitet. Të sinuzitet, këtu pari, shëmë që pacienti ka kokdhimbje, ka plokshti, lodhje, mbi të gjitha ka një vështërsi të frimarjes. E tash, për çka vjen vështërsia e frimarjes në përmjet undës? Se hapsira e undës, mukoza mbrenda, ka një mtrashje të saj,
dhe një skuqje, do është edematoze dhe hiperemike. Dhe vrima faktisht e frimarjes aty na zvoglohet. Edhe si përfundim e mbyllen edhe vrimat natyrale të sinusit. Prandaj si komplikacion i saj, sinusi na mbyllet dhe fillon të mbyllet eksudati. Kur mbyllet lëngu ose eksudati, bën presion në paresë nervore dhe te pacienti përgjigjet si një kokdhimbje. Ne përmendëm alergjit, kokdhimbjet, sinusitet. Ju koncentruat në sinusitet, a do thotë kjo që problemet më të shpeshta momentale në këtë kohë të vitit ose sezon të vitit janë më problemet me sinusitet dhe çfarë i shkakton ato? A i shkakton ndonjë ftohje, alergji apo çka gjithçka lidhet me këto kokdhimbje se shpeshherë edhe nuk na shkon mendja se koka mund të na dhem ndoshta edhe nga sinusitet, ndoshta edhe thjesht ndonjë infeksion që kemi në hunë, në fytyrë kështu me radhë, por kemi përmenda e përmenda kokdhimbjet. Dhe ku ORL-ja lidhet me kokdhimbjet? E përmenda për çështjen e kokdhimbjes se pacientët që ne vizituam në prezencën e rinoskopisë pjeshen prezencën e qelbit. Mi po, për të ardhe i të kokdhimbjet, e mbi të gjitha duhet të potencohet, thamë një rinit alergjik, mund të bëtë një devijim i perdes së hundës, të cilë të gjitha këto, faktikisht, një infekcion i rrugëve të sipërve të frimarjes, të gjitha e shenë në një sinusit. Pra ndër përmenda, mbi të gjitha të shumë të rasteve, ke këto pacient edhe ke fëmijë sidomos, e kemi prezent çështjen e sinusiteve. Kur përmendëm për çështjen e rinitit alergjik, është karakteristika se ato pacientë kanë një teshtikje, një, e dyta, mbas asaj ka një rrjedhje të hundës, shpesh i kanë rrjedhjen e hundës, faktisht, edhe sigurisht kur dalin në dritë, ato përsëri teshtitjet shpeshtohen. Po dhe sikur si ndotojnë, shpesh. Për këto raste neve duhet patjetër si mjek, duhet së pari një të shema shkaku alergjen, për çka final jem, mbi të gjitha të bëhet një test alergjik dhe do të jepet një terapi adekuate. Në rastin e këtij zakonisht shkohet me antialergjen, me dekongestivë, normalisht me dekongestiv edhe mund të jepet edhe pak kortikosteroidë. Doktor, problem në vete, do të thënë, janë edhe alergjitë. Ne shpesh dëgjojmë alergjitë, po disi sikur janë ashkalojmë, do të marrim terapi, po nuk e marrim me rregull dhe kështu me radhë. Qëfar do kështë të një rrëth përdorimit me ko edhe si pas asaj që e ka përshkruar mjeku? Sepse nëse tani mos përmend një ilaqe, nëse i marim dhe me thënë ilaqet kundër alergjisë, shpesherë janë të mërzitshme se gjithë qitë kohës disi, po duhet sidomos në pranverë, në vjeshtë, kështu me radhe, sikur po e neglizhojmë, po nga ana tjetër, a mund tjene dhe dëmshme, apo ku është problemi nëse edhe nuk i marim me regull? Ku bëhet fjalë për alergjitë, jetë të shumëta në stinën e pranverës dhe të vjeshtës. Për në fushën e otorinolaringologjisë e kemi alergjitit rinik, ose alergjitë që na vinë edhe në rrugët e sipërme, si që është edhe në ndryshimet të kortet e zanit. Thanur thjesht ke këto, mas shundit duhet të shive një alergjen për çka fina vjen, të përcaktohet, se si ti mundësot pacientit të largohet takime ose thanur, se ato pjesë e bëjnë iritimin e mukozës. Po, edhe zakonisht, kur flasim për rinitin alergjik, ashtu që përmenda, mukoza e hundës në skuqet ose anjet dhe prodhon faktin let një lang. E ai lang mbi të gjitha e bjen si teshtitje dhe si rrjedhje të hundëve. E tash kur është çështja e terapisë, terapia mund të mbihet mirë, por pa me pa alergjenin është pak si mjek pak edhe gabim të hapen ato lloj terapie. Çka më së shumti tani mund të jemi alergjik? Po kemi alergjenet faktisht alergjikët kemi në kohën e stindeve, siç është pranvera, nga behari, nga pluhrat, nga kemi disa raste nga mielli, e shumë raste të tjera, si përfundim jenë alergjene, që faktikisht më shumë është na vinë në muajin në fund në stinën e tij, pranverës dhe të vjeshtës. Doktor, sidomos për të fëmijët, nga se edhe fëmijët i kontrolloni apo jo, ju, çfarë është ajo porosi për prindërit në adresë të tyre, dhe më thënë nga këtë mbështrimi juaj, ku shofim fëmijë që gjatë qitë kohës kanë rjedhje të hundës, janë me antibiotikë, ndoshta edhe nuk i bëjnë testet alergjisa, ka gjasa këtu të kemi, dhe më thënë edhe lëshime, qoftë nga, pse jo, prindërit, po pse jo edhe nga mjekët
familjar, nga se për dike mund të jetë normal, gjatë gjithë kohës të rjedhë hunda. Është normal apo jo të na rjedhë hunda shpesh? Ta shtaj të këtë fëmijë, një sëpaj duhet të bëjmë një diferencim. A është në pitje një rinit apo një çështje alergjike, a është një grip faktikisht sezonal, apo diçka tjetër. Si përfundim, për fat që përmendëm, pra antibiotiku është mirë të largohemi me dhimbje të rezervuar nga çështja e antibiotikëve, sa të mundim të shkojmë faktikisht me një kongestiv, se si të pa me bëj edhe testin alergjik. Mirë po, kur flasim për çështjen e alergjive të fëmijëve, të shumtën e rasteve kemi edhe në rrugët e sipërme të frymarrjes, aty pari faktikisht e pjesa e larynxit. Atë kemi një vështërsi të frymarrjes te ato pacientë, zakonisht mbi të gjitha kemi një kollitje dhe ka vështërsia edhe ne si mjek, ose në laryngolog, kemi aparaturat tonë faktikisht, kemi edhe stroboskopin që e shohim a bëhet fjalë për një çështje e frirjes së telave të zanit ose kordeve dhe i cilë nxjerr një problematikë në frymarrje fëmisë. Dhe me thamë, përfundimisht duhet të mendojmë më pak dhe të rezervohemi këtë çështje antibiotike, vetëm antihistaminik duhet me kalu këtë çështje e alergjive të fëmijë sidomos, se jenë fëmijë të më matë ndeshëm. Në këtë ordinant zakonisht diagnostikohen problemet më të shpeshta dhe ndoshta si pas meje, ndoshta dhe si pas jush pak më të leta, por ne kemi edhe probleme më serioze përveç që alergjis ose probleme që mund t'i shkakton alergjia, sinuziti, e kështu me radhë, madje shkon edhe dekte deri te devijimi apo jo i hunës, problemeve me bajamet e kështu me radhë, dhe vjen momenti që askush nuk e dëshiron, ndërhyrja kirurgjike, operacionet qoftë problemeve me hundën, me fytin e kështu me radhë, në këtë drejtim do duhet, do të thënë, që dëgjojmë juve se çfarë janë ato probleme më të shpeshta me cilat përballen pacientët e kësaj jane, por në përgjithësi, do të thënë, jeni specialisti i ORL-s, këshilla në këtë drejtim ose probleme të cilat mendoni se duhet t'i trajtojmë në emisionin e provit. Është për të përmendë e zakonisht organet e sistemit të otorinolaringologjisë të gjitha janë të lidhura njëri me tjetrin. Përfundimisht, në qëse ne kemi një devijim të perdes, apo një sinuzit, apo një alergji, zakonisht vështërsohet një frymarrje me anë të gojës, më falë me anë të hundës, ashtu që kemi me një infekcion në rrugët e sipërme, ose të parte një infekcion, kalon edhe në infekcionin e bajamëve të nëzilave. Për të fatë që përmendët për çështjen e intervenimit të tonzilave, ne këtu pari në dibër kemi bërë me qinta, mund të them edhe afro 1000 intervenime të tonzilave, të cilat i kemi bërë në atë aspekt që së pari e shën që faktisht pacienti ka tonzila kronike, ose thanë thjesht tonzilat ka hom funksionin, të e bazu në antiseptolizinën dhe disa parametra tjera, atëre së vendosim që faktisht pacienti ti largohet. Se si të mendojmë që mësë jebë një problem tjetër, si që është problemi me zemër, apo me veshkë, e kështë me rada. Për fundimisht, deshëm të tërgoj që këtu pari jenë kri intervenime edhe të tonzilave, edhe të politëve, edhe divimet të perdesë undët, bitë gjitha trupat të kuj, e kështë me rada. Deshëm e thanë që pacienti pa me e përcaktu dhe diagnostifiku a jenë funksionale, apo si jenë funksionale, bajamat atës insistojnë për ti larguar. Kemi edhe bajamin e tret, si do mësë të këmë të rritë? Se të komë bajamit e tret ose vegetacioni... Po, shka këta problemen serioze... Vegetacioni adenoid, po vegetacioni adenoid në gjullë të tine, është faktisht në pjesën e sipërme të epifarinjës i përqendruar, zakonin që se ati pari shërë një infekcion të saj, ke fëmija normalisht që kemi një qërgullime edhe infekcionet të shpesha të veshëve, një formarje të vështesume në përmjet hundës, edhe ato, në që se varet prej saj që duhet të largot, edhe ato faktisht e kemi largu ose atë lojë intervenimi e kemi bojë dhe këtu pari, vegetacionin, ose adenoidektomia që vetë. Orë, lë, unë e them shkurtimisht, sepse shumë më rënde e komentojmë ne që jemi laik në mjekësi këtë profesion të juajnë, problemet në të shpeshta me veshje, se gjithë shka është e lidhur me hundën, pytin dhe veshje? Për në marrë i shdoj infekcion, i cili është në pjesën e bajamëve të themi, apo në pjesën e sinuseve, gjithësisht të hundës, është i lidhur komplet me përmjet tubës e ustakun me veshjen. Ashtu që shdoj infekcion mund të kalon në pjesën e veshjit. Mande ne normalisht e definojmë, a është një
otit, a është një otit ekstern, a është një otit media, apo diçka tjetër, sipas saj dhe japim edhe terapinë adekvate. Do të thënë, pavarësisht një pacient i cili na vjen një ankesë të paktën për pak kohë, nuk është shëruar, gjendja e rrugëve të sipërme të frymarrjes, më vonë mund të kemi edhe një infeksion edhe në dëgjim apo në vesh. Edhe ne normalisht kemi edhe aparatet të sofistikume të shkanë këtu pari, që shifet komplet e të dhanot a është ataku membrana, apo së është ataku, a është vetëm e jashme, apo jo e kështë me radhë. Në regullë, unë do i dhe juve të vazhdoni me ato informacionit që mendoni se duhet të dinë shikuesit e emisionit tonë në aspekt të diagnostikimit të hershëm dhe me kohë të smundjeve të ndryshme, për do të dalin në ambient tjetër nga se këtu pacientët po presin. Tani shikues të nderuar, të shohim çastësime rreth kësaj problematike të cilën mjeku posa e diagnostikoi, e kontrolloi pacientin, por normal ne jemi laik, nuk dimi se çfarë, po e pash se ishte një intervenim cilit shumë i ikim pothuajse gjithë, por ja që duhet ta bëjmë, apo jo, edhe në cilat raste duhet ta bëjmë. Pacienti është i moshës gati 35 vjeçare dhe bitë gjitha, në u paraqit për një kohë të gjatë, afro një muaj ditë, kishte një ngjyrosje të zanit. Do të thonë, marrja e zanit ose ndryshimi i ngjyrës së zanit. Përfundimisht, të pas metodën e aparatin e stroboskopisë, që edhe ma kjarët nga tregon, u pa që bosht e fjarë për një laringit kronik. Mi për kur flasim laringit kronik, jemi të dhamë është një patologji që e kapën membranën ose epitelin e kordeve të zanit. Ajo zakonisht të shumë të në rasteve, si që është etologjike, këtu në pari në vina mbyllja e hundëve, dhe dhanë që frimarja është e vërstësume në përmjet hundës dhe frimarja kemi në përmjet gojës, që mund të iritojnë ose të ngacmojnë edhe nga jashtë. Mandej, si problem që të mund të kemi edhe sinuzitet, mund të kemi edhe infekcionet e rrugëve të sipërme të frymarrjes, u pa në stroboskopi një ajntje e televe të zanit, një ajntje, me atë kuptojmë edematoze dhe hiperemike. Me bitë gjitha, këtu kemi një pasira klinike, ke pacient e shëmë një drim të zërit, dhe normalisht që pacienti bot marak, se s'ka u bot qërtja, ashtu që duhet pa tjetër edhe ne të interesomi të shenë pak më adekvat si diagnozë diferenciale për të pamun mës e vjen diçka ma serioze. Për pos frimajsh të vështësume në përmjet gojës, kemi edhe ndryshimin e treve të zanit dhe një plokështi dhe një lodhe të pacientin. Mi pacientin... Për shka këton këtë? Këtë më shumë të tha e përmenda si shkak etiologjik infeksionet e rrugëve të sipërme të frymarrjes. Kë pacienti zakonisht është marrja e zanit ose ngjyrosja e zanit shifet në orët e mëngjesit. Edhe pacienti është i detyruar se si me një farë kolite mendon se ta pastron faktisht zanin ose të bëhet pak zani më i qartë, mirë po pa me marrë një terapi adekvate është pak më e pamundshme. Mandej, sa i takon për qesën tjetër, ne duhet në përmjet stroboskopit, bëjmë edhe një diferencim të diagnozës. Tash, duhet të diferencohet, a është një polip, a është një mas tumoroze, a është një edema, a është laringit diçka tjetër, të gjitha këto duhet me i diferencu. Në basë të diferencimit dhe përcaktimit të diagnozës, normalisht duhet të hipet terapia adekvate. Në që ose është një infekcion, pa tjetër do tjetë antibiotikun dhe kemi ati pari edhe kortikosteroidët dhe normalisht edhe lagështin ose inhalimin, që është një ndihme shumë e madhe të shumë të në rasëve pacientët e nashkalojnë, mi për lagështia e televe të zajt ka të bënë shumë vaktinisht ke laringitet kronik ke rasti adekvat që e kishin. Doktor, më besoni që shumë persona që i njof ose kam dëgjuar për shumë persona cilëve kohëve të fundit po i meret zëri. Nuk e dim se shpesher për thonë se ndështë ta mos është post COVID komplikima. Ka të bëj kjo ndonjë gjë me këtë, apo thjesht është problem në vete? Ose a ka gjasa që edhe post COVID jetë nuk e thonë, sepse humbim shien, apo jo, humbim me shqisat e nuhatjes, edhe disi shpesher për theksojnë se edhe zëri për humbë? Zakonisht, sa e këtokon për qështjen e ndrimit të njërës e zërit, faktikisht këtu kemi edhe faktor tjero, si që është edhe
cigarja, mande është mbi të gjitha edhe profesioni, si qemi profesorët, arsimtarët, trektarët, mande kemi infekcionet e ndryshme që na vina, mi po ta kësha lidh me pitin e njëjë, a ndikon COVID-19 në qështën e kësaj, mendoj se demë tash nuk është diagnostifikuar pra qështje, ose nuk kemi të dhanura nga nëzat të botnore shtetë, si që me të vërtit ajo ndikon pak edhe në qështjen e faktisht e gjirosjes së zanit. Dhe kontrol tek RL-ja. Doktor, faleminderit ndatë ko, ne besoj se do vazhdojmë bisedën në këtë tem problemet më të shpeshta sezonale, qofta alergjit, kokdhimbjet, por të fëmijët, me kolegun e juaj, besoj se ende është duke na pritur, nga se nuk është edhe lehtë, apo jo të hym, dalim në për ordinanca, duhet i respektojmë regulat, ndonë se pandemia është ka fundi si duket, po me gjithatë gjithë herë ka regullat të cilat ekipi duhet i respektoj për të hyrë në një ordinancë. Pra prej këtu shkojmë për të takuar me pediatrin, apo jo? Pandemia në datë kohë, mbi të gjitha në institucionin tonë, është mirë faktisht edhe më shpesht të vizitoni, që ta shihni ku ndodhet edhe kjo pjesë ose spitali i Vibrës ose gjinetari Dibra ku jenë. Dhe çfarë halle kanë në fushën e shëndetësisë? Gjithajrë kur mundemi vi, është knaci edhe për neve që ju vizitojmë, nga se edhe për ne është knaci me të vërtit shofim, të shkojmë në gjdo qitet, në gjdo fshat, të vizitojmë gjitha institucionet shëndetësore, po edhe ne si ju, kur mundemi, edhe ne kemi ca termine, doktor, jo vetëm mjekët. Faleminderit. Shikues të nderuar, qëndroni me emisionin Provita, të shohim se çfarë këshilla do marrim dhe gjithsesi çfarë informacione do marrim edhe nga pediatri sa i përket sëmundjeve më të shpeshta sezonale tek fëmijët. Dhe tani shikues të nderuar, ju ftoj që të ndiqni edhe intervistën me pediatrin Lulzim Strikçani, me cilin gjithashtu do të flasim për sëmundjet më të shpeshta sezonale, por me tekst të veçantë tek fëmijët. Ju pak më herët dëgjuat specialistin për smundjet e hundës, fytit dhe veshëve dhe që kishte të bëj kryesisht me alergjit, me smundjet më të shpeshta sezonale dhe tani minutat në vim do i akushtojmë më të vegjelve fëmijive. Doktor, cilat janë problemet më të shpeshta tani tek fëmijet në këtë sezon të vitit? Mirëti Tanja, misë nga erdhët në Dibër. Faleminderit. Tani te fëmijët në sezonin tani pranveror që jemi momentalisht. Sëmundjet më të shpeshta, domethënë, pa më parësi që edhe si të këtë më dhëta, domethënë, janë më tepër ato infeksionet e sipërme respiratore. Domethënë, duke nisur nga nazofaringitet, mazë tonsilitet, duke vjen laringite kemi shumë. Edhe shkaktar të ndryshëm, domethënë, mund të jenë bakterial, virusal, pjesa më e madhe. Po gjithashtu dhe kemi edhe alergjike. Nga më të shpeshta. Tani që fillon pranvera, fëmijët tani prindërit i nxjerrin pak më shpesh jashtë. E tani në kohën e pranverës lëvizon çdo gjë, lëvizon. Edhe ka edhe erë të shumta, na poleni fillon lëvizën nga çdo skaj, donjëherë shpesh, domethënë nga natyra, mbaçi ne në Dibër rrethohemi në gjithë anën, domethënë nga lëvizimi, domethënë kemi edhe polen edhe në qytet, nuk është thënë që fëmijët të del jashtë, mjafton të luajnë në korridor jashtë nga shtëpia. I kemi edhe sëmundjet alergjike domethënë. Kemi një pjesë të madhe alergjitë e kontaktit, të cilët kalojnë në thjesht me terapi orale, po kemi edhe një grup të madhe, për shemb të fëmijëve që kanë bronkite obstruktive që bëjnë, si rezultati alergjive nga poleni, të cilat kanë nevojë për trajtim ospital. Edhe të më gjatë, apo jo? Në thamë, te ata shkon pak si më shpesh. Edhe një pjesë, një përqindje shumë e vogël e tyre, veçanërisht atyre që nuk trajtohen apo shëtisin nga mjeku am ose nuk vinë në kohë, komplikohen edhe me pneumoni. Me infekcione. Doktor, zakonisht ne duke filluar nga prindërit, po pse jo edhe ndoshta ndonjëherë edhe mjekëtam, sidomos kur kemi të bëjmë me fëmijë, se tani edhe kryesisht mjekët familjar, apo jo i drejtojnë fëmijët, por kur kanë ndonjë problem më serioz, atëherë i drejtojnë tek pediatri, si ti dallojmë ato shenja se ndoshta fëmijë kemi alergjik, se shpesh herë edhe nuk na shkon mendja se ndoshta një rrjedhje hundës, një kollitje, një teshtitje mund të jetë alergji. Si do e kishit sqaruar ju këtë çështje, këtë problematikë? Më tepër alergjit janë ato nazofaringit, për shembull, do të thamë me teshtitje, me rrjedhje hundësh. Rëndësi ka për shembull se çdo vit punët e njëjtën kohë, domethënë te ata fëmijë
pa as çfarë arsye luan fëmia jashtë. Pas çdo luajtje për shembull fillon një rinore, do të thonë një rrjedhje undave, fillon një tëshitje që zgjat. Mund të zgjat një javë, 2 javë, 1 muaj, do të thonë në varësi nga alergjeni që bie në kontakt. Edhe kjo është që përsëritet, do të thonë. E para është, do të thonë, diçka që përsëritet, do të thonë, nuk është infeksion. Prindet më tepër vazhdojnë, mendojnë se është një infeksion edhe shkojnë te mjeku ama antibiotikë. Mund të marrë antibiotikë, domethënë parësie, edhe të vazhdojnë të njëjtën çdo vit po të njëjtin problem. Domethënë nuk shkojnë pak më tepër, domethënë. Domethënë rëndësi, domethënë ka diçka, domethënë një alergji e lëkurës që përsëritet domethënë sezoni në një kohë fikse të caktuar, pranverë, vjeshtë apo gjatë sezonit. Dhe që vitin tjetër po në të njëjtën kohë, domethënë duhet të kërkohet shkaku i alergjenit. Që nëna domethënë do jetë edhe më e qetë, do dihet nga fëmia nga ç'është alergjik, nuk do jetë i nevojshëm që të fëmia të mbytet me antibiotik apo terapi të panevojshme, po do trajtohet për atë specifike që është domethënë. Do merr terapi nëse gjehet alergjeni, atë muj do mbulohet domethënë me antihistaminik dhe do kalojë pa probleme. Kemi dy lloje të testeve apo jo, një përmes lëkurës, po edhe ajo mbaret tek moshë të fëmijëve apo jo, nëse zakonisht duhet të jetë të bashkëpunon fëmia. Domethënë, të paktën, domethënë preferohet domethënë të jetë mbi 10 vjeç, por se po mund të bëhet edhe në moshën pak më të vogël. Mund të bëhet edhe tek foshnjë thjesht jo, për prik testin nuk. Domethënë falim për prik testin që është me testin e lëkurës, domethënë preferohet nga 10 vjeç e sipër, po mund të bëhet edhe nëse fëmia tani fëmijët vinë pak më të zhvilluar, më të rritur, domethënë mund të bëhen edhe në mosha pak më të vogla pritës. Kurse te ato fëmijë që janë më të vegjël, që kemi për shembull, si mjet kemi pasur për shembull shumë raste domethënë deri në 1 vjet, kemi pasur obstruksione për shembull, bronkit obstruktiv, shkak më tepër alergjik më tepër. E tani ke këto që përsëritet shpesh, domethënë brenda vitit ka obstruksione të shpeshta, veçanërisht kur fillon pranvera deri në 1 vjet, domethënë kur kemi beharin më të madh. Edhe ato për shemb mund të krijohen nëpërmjet gjakut, domethënë bëhen teste specifike. Ato zakonisht ne i çojmë në klinika apo në kozlet. Varet po. Ku i krijojnë ato testet? Edhe në klinikën e fëmijëve edhe në ato të kozlet. Zakonisht ato probleme duzan janë deri në moshën 5 vjeçare, domethënë bashmosë 5 vjeçare janë shumë të pakta ato që mbesin ato alergji. Dashë pulmonare për shemb, domethënë inhalacionet apo alergjitë nga kontakti, do të thonë pas mos vezë. Është pasi tjetër që domosdoshme e përhershme alergjia apo të hiqet. Zakonisht tërhiqen pas mos 5 vjeçare kur fillon vetëm mushkëria e merrat, imuniteti rritet më tepër, reaksioni ndaj alergjenëve, do të thonë, dobësohet nuk është më aq. Do pjesa më e madhe nuk na vin më pas mos 5 vjeçare, do thonë, është një pjesë e vogël vetë ato që kanë një predispozicion për shemb për astmë ose për diçka tjetër. Ato vazhdojnë për shembull edhe mbas mosës 5 vjeçare, domethënë disa vite të jenë aktiv prapë me obstruksione. Alergjia nga poleni ose nga behari ose tash këto sezonale përveç që dallon nga ajo prej ushqimit sepse apo jo, atëherë mund ta shohim me sy përderisa këtë që kemi sezonale alergji nga behari kështu me radhë është pak më problem ta dallojnë prindërit sepse mund ta logaritësi si një ftohje lehtë, sepse ndryshimi temperaturave, do një virus e kështu me radhë. Por kemi edhe një dilemë edhe tek sekreti, edhe ngjyra sekretit tregon shumë, nëse nuk gaboj. Si e kishit komentuar gjithë këtë, le të themi, na këshilloni se kur shohim se një fëmijë ka rrjedhje të hunës me ngjyrë më të mbyllur, gjelbërt ose të pastërt, a ndryshon? Dhe a mund kjo të na bën një shenjë, na jep një shenjë se bëhet punë për alergji apo ndoshta për infekcion. Se këto dyja kanë simptome të njëjta. Tani të gjithë në aspektin e alergjisë që bëhen fjalë, domethënë, e para gjë që bie në si, domethënë është që fëmia sa herë që del jashtë të luan, fillon të shtin, fillon një sekrecion i pastër. Jo, mendoj që është i vazhdueshëm, gatshmues për shemb. Dhe nuk shoqërohet me asnjë simptom tjetër për shemb. Nuk shoqërohet me kolitje, nuk shoqërohet me temperaturë ose me simptoma të tjera. Domethënë, mbesin vetëm lokalisht këto. Kur bëhet fjalë për alergji, domethënë kur bëhet fjalë për ndonjë nazofaringit për shembull ose ndonjë që më poshtë në infeksion më poshtë. Domethënë, sekreti nuk është i njëjtë. Domethënë, kemi një sekret më të trashë që bllokon undët më tepër, domethënë, fillon një temperaturë mund të fillon se në atë sekretin e trashë mund të shtohen edhe bakteri, të shtohen edhe pak më tepër. Infeksioni do zbresë edhe më poshtë, do kapën edhe tonsilat, më thanë. Më thanë, një rinore
pa simptoma të tjera, vetëm me të shqitje me, do më thanë, pjesa më e madhe është, do më thanë, alergjike, që mund të ndalohen. Një pjesë e vogël, ato virusalet, mund të ngjasojnë pakës, pa këto bakteriale janë krytë të ndryshme në, pasi shëqërohen me simptoma të tjera që lidhe me infekcionin. Që nuk i ka, do më thanë, nuk i ka alergjia, po. Doktor, çështje në vete është edhe, ju po thoni tonzite, të ne jemi mësuar të themi bajame. Tani shpeshe po kemi probleme tek fëmijët diagnostikohen me bajame. Qoftë nëse i pyesin prindëri do thonë ka piru të toftë, të gazuar e kështu me radhë, po nga në mjekve si i sqaroni këto, janë të shpeshta, nuk janë të shpeshta, si të veprojmë tani vinë Shikur, temperaturat më të larta, konsumohet uji i ftohët, lëngjet e gazuara, për cilat ne mendojmë se ndoshta ndikojnë, po nga ana tjetër mjekët thonë diçka tjetër. Tani, mbrojtja e parë, domethënë, fëmijë që nga lindja, domethënë, mund të thuam deri te mosha 7 vjeçare, domethënë. Bajamet bashkë me atë me të tjera limfonodët që janë aty në fytit, që është në azë valderit, është mbrojtja e parë që bie. Do të thonë nga fëmia që krijojnë antitrupat që krijojnë, do të thonë mbrojtje, do të thonë për çdo patogjen, do të thonë pa më parësisht se a është në pyetje bakteria apo është virus apo është ndonjë substancë ujë, do të thonë ato janë të parat që binë në kontakt. Do të thonë aty fillon krijohet, do të thonë nifet organizmi, do të thonë me patogjena që krijojnë imunitet për shkak të më të tjeshëm. E tani shumica e infeksioneve nuk ka të bëjë për shkak me ujin e ftoft apo rëndësi ka, domethënë për shembull fëmia si të ushqehet në rregull, domethënë të ruhet, domethënë temperatura të ulta, domethënë se të ketë do gjërësitet në aspektin, domethënë çdo gjërësitje ul imunitetin, domethënë kur të ftohet për jashtë pranë të gjërësitë do jetë i ftoft, do ketë një skuqje, një pezmatim të undës, do ketë pezmatim të fytit. Të gjitha ato janë domethënë ndikojnë në një ul imuniteti, krijojnë kushtet domethënë që për një infeksion bakterial apo infeksion viral, do të thonë më tepër. Tani jo çdo infeksion për shembull i fytit për shembull që pa më parësisht mund të kemi edhe ëndje të tonsilave, nuk do thotë që është bakterial, mund të jetë edhe virusal, pjesa më e madhe virusale. Rëndësi ka për shembull si rregull është duhet të bëhet një material, strisha të bëhet, të merret një material dhe të dokumentohet që është bakteriale dhe të fillohet terapia antibakteriale me rregull. Edhe pse kemi një katan pjesa më e madhe, do thon fillohet menjëherë me antibiotik. Po do të shpesh herë edhe me kërkesë të prindërve, besoni. Po tani se shumë më shpejt disi mendojnë se u kalon. Edhe kjo edhe ajo ka të bën, për shembull, nëse prindi pak si shkon, pak si shpesh te mjeku am. Insiston duke se shpesh herë. Mjeku am e këshillon gjithkohës, mund të jetë ajo, do të na këshillon gjithkohës. Në momentin që nuk mjaftojnë këshillat, atër në tregoni këti në mjekuam, pediatri, në aspekt të problemeve me alergji dhe me probleme, dhe me thanë, qoftë të bajameve, po pse jo edhe të veshve, se gjithë shka është e lidhur, apo jo në këtë rast, ku është kufiri deri te Koroleja? Kur të vizitojnë fëmijët e Koroleja? Tani, te Koroleja zakonisht, shumicën për shembull të Koroleja më tepër ku fillojnë nga gaton silitet fillojnë komplikohen pak me otitet për shembull. Dhe por nuk e dinë çka janë otitet. Otitet janë infeksioni i veshit të mërëndshëm. Do të thonë çdo infeksion i rrugëve të sipërme, ja, të frymarrë, do të thonë të fytit, të bajameve që themi ne për shembull. Komplikim për shembull aty del është edhe tubi i ostakut, bën bildjen e saj, rrit presionin në vesh, do të thonë fillon një infeksion në vesh. E tani kur përzihet, kur fillon edhe infeksioni në vesh, më mirë është për shkak të konsultohet një otorinolarinolog. Do të shohet mjeku specialist, më thonë tash jetë mos na del nga dora për shkak të një infeksion serioz i veshit, më thonë se shumica janë infeksione të lehta, po për çdo rast është mirë për shkak të atërs një ekzaminim specialistik. Edhe pse edhe mjeku ham, do të thonë, mund ta shëh veshin, do të thonë, kanë përvojë, do të thonë, në një otoskop të gjithë kanë për shembull edhe në pediatër, po një konsultim specialistik është më domosdoshëm, veçanërisht një infeksion, një dhimbje veshi që edhe mbas terapisë vazhdon të persistojë, po është mirë që mos anë shkaluat asnjëherë Koroleja mos anë anë shkaluat. Disi e kam ndjenjën se shumë shpejt edhe në mënyrë telegrafike po i parashtroj pyetjet dhe pres përgjigje, por meqense këto kushte domethënë po punojmë,
Do doja dhe me thënë edhe një qështje ose një problematik na shqaroni. Sa fëmijët patën post-Covid komplikime edhe nëse po, cilat janë ato më të shpeshta? Se shumë pyetje po ja që koha e kështë të kufizuar edhe për të javë jo edhe për të hiqizuar edhe edhe tani, kartele aqë po duron. Tani më te për post-Covid që i kishim të fëmijë dhe me thënë që i kemi pasë, me thënë në fillim ato fëmijë që e kanë kaluar në mënyrë pavarësisht Covidit, domethënë janë trajtuar brenda disa muajve, domethënë kemi mjeku AMO, mazë kemi mjeku pediatër AMO. Edhe shkaqet më të shpeshta domethënë që i sillnin prindërit te ne ishte një temperaturë që fillonte paraqitesh çdo javë. Domethënë merrte një terapi mbas një javë 10 ditë fillonte një temperaturë pa shpjeguar, domethënë pa shkaqe. Në thënë edhe kjo përsëritesh e mrena mujt. Edhe anë i kur në vinte në fund të mujt për shemull, kur i bonin të gjithë analizat, shifësin se inflamatorët për shemull, ishin të rritën ata, lekocitet të rritur e vazhdojshë të rritur, edhe se fëmije është pak më ndryshën nga të rritur, dhe më thënë nuk e të regon shumë nga në klinike, është shumë aktiv në krasin për shemull. Në thënë, markerit inflamator të rritur, me cerpe, këtë disa kemi asër, dhe me thanë, të rritur edhe markerët e heparit, dhe me thanë, të enzimat një pasër, të rritur a fëmija është shkrit në rejvë. Dhe me thanë, e vetë një gjithë, dhe me thanë, një infekcion që persiston, që paracitet gjithë kohës. Kemi pasur edhe pneumoni virale, dhe me thanë, të mbetur si pasoje, dhe me thanë, infekcionit, që ke fëmija nuk është vërrit një kod persistent, nga smus, mi po në, kur kemi bërë rengenin, grafinë, për shumë, ka persistu, dhe me thanë, ka qenë shkak. Infekcione, do thonë që ju shpreke disa fëmijë që prekeshin në mushkëri, do me thonë, leshin një pasojë, do me thonë. Dhe dita, do me thonë, infekcioni, do me thonë, sekundar, nuk nga imuniteti i ullur, pasi e binte shumë imunitetin, do me thonë, një infekcion i vogël që regulonte, do me thonë, të gjithë analizat. Do me thonë, prek të heparin, prek në sistemin imunitarë, e tani. Po shumica e atyre, do me thonë, bas ditë terapi, dhe me thamë, dhe shumica një vendosë me terapi, dhe me thamë, dhe thamë, me antibiotika, me kortikosteroid, dhe me thamë, për 10 ditë shumica largoheshin simptomat, stabilizoheshin të gjithë analizat e gjakut, dhe me thamë, ktheheshin në normale, dhe fëmija vazhdonte pa problem, dhe me thamë, pa pasoja tjera. Dhe nuk kemi pasur dhe një për shemë që të mbetë një pasoja dhe mos japim zgjidhje. Më serioze, të. Për zakonisht, më letë kalon në krahasim me moshat të rritura. Doktor, më kujtua se është java e vaksinimit. Në përgjithësi, ne kemi kalendar të vaksinimit, apo jo. Po flitë se ndoshta do i fusin edhe vaksinat kundër COVID-19, madje edhe tek fëmijët. Keni do një vendim të juajin, apo herët është ende? është herët për shumë që të vendoset që COVID, për shumë të vendosen vaksinat anti-COVID ke fëmijët. Tani ai mund të jetë një zgjedhje, ashtu siç kemi edhe kundër influencës që bëhet çdo vit, edhe ajo bëhet te fëmijët e vegjël, domethënë preferohet, domethënë për shkak që deri në 5 vjeç të vaksinohen ato që janë më të predisponueshëm të infektohen. Domethënë mund të jetë edhe ajo të jetë në të njëjtën grup me të influencës, domethënë jo e detyrueshme, nuk besoj se të jetë e detyrueshme. Po do jetë e këshillueshme për shkak fjalë të fëmijë që janë më të ndjeshëm. Që pritit t'i vaksinojnë. E kryemi të vaksinat, si qëndron puna me vaksinimin e fëmijëve në përgjithësi, respektohet kalendari vjetor i vaksinimit në këtë anë nga qytetarët të tjerë? Kjo, përgjithësi, jeni pediatrë, dini se janë apo jo, se kemi ne vaksina që merën edhe që në spital. Para pandemisë, dhe me thanë, ishte shumë mirë ishte. Gjatë kohës pandemisë, dhe me thanë, filloj të stagnon pak, në aspektin dhe me thamë, jo se nuk vaksinohesh në fëmit, po zgjatë është për shumë koha që do vije për shumë vaksinim. Dhe me thamë, që se të vaksinohet fix me kalendar për shumë, që me thamë, o zhvënuar një muaj gjysë, di, po krisori jam vaksinohet, se në dibera është që tjetë pak ma i vogël është, nuk e kemi atë shumë problematike për shumë, ose bëhe thirje në shtëpi u që në thirje. Edhe i detirojmë
më tha me Thiri është i njoftuar ai kur të vijë. Zgjem prap, zgjem prap, e njohim prap prap e Thirin, domethënë gjithkohë, domethënë i kemi nën kontroll se kush vjen dhe kush zgjem. Kjo është ndoshta edhe mira, kjo është më e mira për shkak. Edhe e dita e kemi, nuk e kemi për shembull në përshkolla vaksinimin që kanë pas qytetet e tjera për shembull. Shkollat u mbillën, u bën krejt të gjitha për shembull, tani ato që vaksinojnë në shkolla si ti vaksinon? Një vit. Për shembull ne nuk e kemi. Ne bëjmë me thirrje të përgjithshme, domethënë. Bëjmë thirrje për çdo njëri veçanë. Domethënë kemi më kontroll. Domethënë është ngandalsuar, por nuk është ndalur vaksinimi. Domethënë vaksinimi ka vazhduar, vetëm se domethënë është dash për shembull është prolonguar. Është dash ta thresim një të njëjtin pacient më parë, është dash një thirrje edhe do vije. Tani është dash tre herë ta thirrim që t'ja kujton që të vije. Domethënë, ai është vetë domethënë. Doktor Sriftjani, çka këshilla për këtë emision ose kësaj radhe, se unë besoj dhe sinqerisht besoj se do më vini ndonjëherë në emision të drejtë për drejtë provita, por kësaj radhe domethënë aq sa patë mundësi, dhe me thënë, ndam minutash edhe për një pediatër, duke dashu këtu të kompletojmë një emision për smundjet më të shpeshta sezonale. Përmendet ju një qik, ca këshida i morëm mjaftë informacione gjithashtu, por me se do i këshit përmbyllur ju si pediatër, me një mesaj në adresë të gjithë, atyre që në ndjekin, kur kemi të bëjmë me smundjet sezonale tek familje. Tani, si shtatë është java e vaksinimit, tani, dhe me thanë, më ajo këshilla më e mirë është për shkak që prindërit, dhe me thanë, mos e lan vaksinimin. Dhe me thanë, mos nisen nga ajo Facebook ose dhe një informacion të gjimtuar nga interneti dhe të lidhen me ato dhe të i vonojnë vaksinimin. Çdo vonesë është në dëm të familjeve të tyre. Dhe me thanë, ti vaksinojnë familjit, mos i lan. Se ato jenë të vetme, dhe me thanë, e vetme a shpresë, dhe me thanë, që të kenë fëmijë të shëndetshëm. Dhe dita për çdo problem që do ase, domethënë, pa më parasi çfarë lloj infeksioni apo alergjie, është mirë për shkakun që ato të konsultohen në fillim me mjekun. Domethënë, mos e anashkalojnë mjekun. Ene në qoftë se nuk kanë zgjidhje nga mjeku, të drejtohen në repart në pediatrin ton. Për trajtim të kësaj. Funksiononin kushte të mira sipas jush si pediatër në një spital? Tani kushtet janë të mirë, do të thonë, përse mungesë disa analiza për shkak që mungojnë në laborator që na duan ne specifike për shkak. Në statusi acidobazë për shkak nuk kemi për shkak ose elektrolit, do të thonë, që janë pak specifike, do të thonë që fillon sezoni i verës, do të thonë, do kemi gastroenteritë me shmit. Tani nga vjedhje. Po, edhe ke fëmijët e vegjël për shkak të idrimet janë problematike, duhet të ndiqen, janë vetëm janë ndiqme, do të thonë, të ngjiten me elektrolitën dhe acidobazën për shkak. Që të dim se çfarë po bëhet, çfarë po ndodhet, do të thonë. Domethënë ai vet, po drejtori do aparatin e kemi të mirë, domethënë drejtorin kemi mirë kuptim, do sjell reagjenca, domethënë edhe për atë. Do na sjell reagjenca për atë. Problemi më i madh është nuk kemi pediatër. Jemi vetëm di pediatër, për shkak që mbulojmë repartin. Domethënë problemi kryesor është stafi mjekësor. Si duket 24 orë. Ato tjera domethënë kur të fillon stafi të jetë i plotësuar komplet, ato tjera të jenë gjëra të vogla që sekundare, me kohë rregullohen me njëherë rregullohen. Domethënë çdo gjë që blihet rregullohet me njëherë. Problemi është se kuadri si të blish. Është diçka që nuk blihet. Qitësesi ju presë në provita dhe besoj si të nëmë, do në vini në studio drejtë të drejtë. Falinderit. Ishte knatësi, sinqerisht që datë ko në pranuat, duke të kishit ditë të linë, po jarë të denka së farë të na i dhe në këto informacione, shumë falinderit edhe njërë. Një falinderit edhe njërë. Shikues të nderuar, ishte ky emisioni provita i realizuar në spitalin e përgjithshëm në Dibër, ku patët mundësi që të dëgjoni nga një specialist i fushës së ORL-s, por gjithsesi edhe nga një pediatër, se cilat janë smundjet më të shpeshta sezonale, duke përfshirë këto alergjit, kokdhimbjet, sinuzitet e kështu me radhë. Unë me shpresë se patët çfarë të dëgjoni, ju falenderoj që ishit me ne. Njeri të mos të haroj të falenderoj edhe kameramanin tonë Milen, i cili gjatë gjithë kohës qëndroi këtu me mua dhe mundsoi realizimin e këtij emisioni.